pika që kom pa heqin të drejtën nga pasuria vajzat. Hon, e heqin vinë, deklaruat, hot, heqi të drejtën e marjes së trashëgimisë që mund të konë. Edhe gjykata ka shumë probleme arsytu refuzimin nëse do me ja refuzu asaj femre, nëse do me ja mbrojt interesat. Fundja pse duhet gjykatave të imbrojt interesat nëse ti nuk po do me imbrojt. Në këtë rast, gjykata nuk ka qka me bo, duhet me ja aprovu kërkesa dhe bulletin e saj, që i bja një marveshje për bashkë të gjithë trashëgimarsve, unë mendoj që ligji ka shumë me ndryshu dhe e kom thonë publikisht edhe në një emision tjetër dhe shumë e thjeshtë. Nëse bashkë ligji për trashëgimi mund dhëtë një dispozitë e veçantë me ushtu, ku do mos dëshmërisht duhet me undoa të të gjithë fëmijët barabartë pasoria ose trashëgimi ja lënë. Na e kemi të cekun, që duhet më ndoa proporcionalisht për të gjithë fëmijët. Mirë, po nuk e kemi obligative. Na duhet me ja u bo obligative që nuk mos me pas gjedhje vajza për me refuzu. Më thonë, momenti kur nuk ki zgjedhje, ti e din që po shkon gjykatë dhe qare, është pjesë që ti duhesh mi marë obligimet edhe të përgjërsit në daja saj prone, tani në daja saj emertatimin e tjerat e tjerat. Më thonë, kur e din që e ki do mos dosh me stabilizosh në start, më thonë, të gjithë fëmijët mua e kanë të njohur që nuk mujnë me livrit edhe ku dërvulletit vetë. Kë ndryshim, mendoj që kishme pas shumë efekt në shoqërinë tonë dhe në Kosovë. Nuk e di sa kishme qenë proporcion me të drejtën ndërkomtare që në synoj me qenë bashkim evropian, mirë po dërisa është e do mos dosh me për shoqërinë tonë. Dhe unë e jam e bindu që kishë me pas një efekt praktik në shoqëri, duhet me u bo. Se me gjbo, me fshi e fshin kur dush. Po një dispozit që ty të funksionon dhe të krym pun, nuk ka asë një arsye për mos me e bo. Cili është ai efektin shoqëri që kishë me pas kjo dit që po propozon me ushtu? Se kishin me ditë se cili fmi, që motra e vetë, ose se cili djallë, ose vajzat kishin me ditë që kunatat e tyne bia motrat e burit, dashtë këto zdashtë në ujdhënun së ujdhënun, kanë me marë pjesën e vetë, se ligji i obligon me i marë përgjegjësit dhe benefitet e pronës ose trashëgimtarit. E ka për obligim. Mandej, në malet pajtomi kur e dim që ligji po thotë që ashtu dhe s'kem që shikim, se sa që e ndroj mentalitetin tonë. Më thonë, është shumë e vështirë me ndru një kulturë. Dhe fundja fundit, gjithmonë pushteti është ai që ta imponon të kulturë.